Janë dy. Atëre nuk është kjo. Është kjo, ka të dy. Të dy janë. Viktor, se mos e bie Jo, unë më me zë. Shumë jo. Se mos e bie këti. Ja. Hi, Victor. Marche partizan. Ja. Bërkan gjite. Mirë, le të fillojmë. Është shumë e veçantë në jetën tonë, sepse ne kujtojmë vdekjen e Jezus Krishtit, edhe është kjo ngjarje që ndoshta ne do ta përjetojmë sot me emocione, sepse është vepra më e madhe, si mund të them, e njerëzimit. Edhe ndërsa ne do të ecim së bashku sot në këtë program, do të lavdërojmë Zotin, do të adhurojmë së bashku, do të dëgjojmë nga fjala e Perëndisë, do të lexojmë shkrimin e shenjtë, edhe njëkohësisht do të marrim së bashku darkën e Zotit, duke përkujtuar atë moment që Jezus Krishti bëri së bashku me dishenjtë e tij, përpara se të vinte ora e tij e kryqëzimit. E dim që nga e diela, Jezus në Jeruzalem dhe thamë në diel, që njerëzit e prisin atë tamam ashtu siç i thanë atij biri Davidit. Dhe që Jezusi të vinte. Por plani Perëndisë ishte diçka tjetër, ishte mbretëria e paqes. Edhe mbas këtyre ditëve shikojmë në Ungjil që Jezus Krishti bëri disa gjëra. Ai dita e rinte, që ndoshta ishte dije që i përkonte me ditën e dieshme, pavarësisht se ne do të bëjmë sot së bashku. Jezus Krishti së bashku me 12 dishepujt u ndodhen në një dhomë. Edhe ishte porosia e fundit, ose urdhërimi i fundit që Jezusi i dha dishepujve, që na dha ne sot. Pikërisht kjo darkë ishte 24 orë përpara se festoheshin Pashkët. Po undesha që ne të përkujtojmë sot, të dyja këtë së bashku, edhe vajtin e tij në kryq, edhe darkën e Zotit ose urdhërimin e fundit që Jezus Krishti dha. Lutem Zot. Unë kërkoj që prezenca jote sot le të jetë këtu. O Zot, le të jetë të gjithë ndjekësit e tu, të gjithë o Zot dëshmitarët e tu, të gjithë dishepujt e tu, Perëndim. O Zot, eja me prezencën tënde. Udhëhiq o Zot të shërbesë adhurimi. Udhëhiq o Zot këtë ditë që ne do të përkujtojmë Zot, që ti vdiqe në kryq, që ju ishe ato çaste. O Zot, që ti jetove. Edhe ne shikojmë o Zot, sa ti fole për të fundit, se sa ti urdhërove tua. Në emër të Atit, të Bijut dhe të Frymës së Shenjtë. Amen. Mirë, le të çohemi në këmbë dhe të adhurojmë së bashku. Asia en el mar.
kryq arsye. Edhe vuajtjet e kryqit janë pikërisht ato vuajtjet tona. Edhe ne themi përpara njerëzve sot, kush jam unë? Krishti vdiq për mua. Krishti vdiq për ne të gjithë. Po imagjinoni vuajtjet e tij. Edhe jetojmë së bashku këto qaste. Mendja duhet na shkojë te kryqi. Thuaj pak, ndoshta vetë nga jeta e tij, se çfarë ka bërë Jezus Krishti për të, në jetën e tij dhe për çështje e jeshtë besimtar sot. Ata do të thotë. was 22 years old. Derisa isha 22 vjeç. Okay, I grew up in a totally non-Christian family. Jam rritur në një familje fare, që nuk ishte fare kristiane. Okay, and it never crossed my mind that there was a God. Edhe asgjë visa në mendje që kishte një Zot. A friend then invited me to go on a camping weekend. Pastaj një mik më ftoi mua të shkoja në një fundjavë kampingu. I'd never even been in a tent before. Unë në fakt asnjë nuk kisha qenë asnjë tent më përpara. Let alone share a home with some cows in a field. Edhe asnjëherë nuk kisha ndarë kisha ndarë për jetën time me lop ose në fush. But I agreed to go. Edhe And so happy. Edhe çdo njeri aty ishte shumë I lumtur dhe ishte duke kënduar. I didn't know what it was. Edhe nuk e dija fakt se për çfarë bëhej kjo se çfarë ishte. But there was something different about these people. Po këta njerëz, në këta njerëz ishte diçka e çuditshme, e ndryshme nga tjerët. Okay. We listened to various people talking. Dëgjuam shumë njerëz të ndryshëm që flisnin. And telling everybody about the story of God and of Jesus. Edhe duke I thënë çdo njerit për historinë e Zotit dhe të Jezusit. We sang many more songs. Edhe kënduam akoma më shumë këngë. And Për jetë se sa unë dija deri në atë moment. I was finding out that there was a God. Unë po zbuloja që kishte një Zot. And that this God loved me. Edhe ky Zot më deshte mua. All the things that I had done previously. Edhe të gjitha gjërat që më kisha bërë përpara. While I was alone in my tent. Kur isha vetëm në tendën time. I prayed my first prayer to God. Ju luta për herë të parë Zotit, minutën time të parë. And I asked him to be my friend. Edhe unë I kërkova atij që të jetë miku im. Since then, Që atëherë, he has led me through many different times. ai më ka lënë mua të ecja nëpër shumë kohë të ndryshme, me gruan e dy fëmijët e mi.
A trip to China Një udhëtim në Kinë for 2 weeks, për 2 javë, and now here in Albania for 3 months. edhe tani në Shqipëri për 3 muaj. And what lies ahead, only God knows. Edhe se çfarë kanë përpara vetëm Zoti e di. I just have to trust in Him Unë vetëm duhet t'i besoj atij. and listen to what He tells me. Edhe ti të dëgjoj se çfarë ai më thot mua. Okay. Okay. I just know that knowing God Unë di që të njohur Zotin has made my life so much better. e ka përmirësuar kaq shumë jetën time. Knowing that Përpara meje shikoj tokën me varre, një varrezë e gjerë dhe hallakatur mbi të cilën qëndron e përhumbur moria e mjerë e bijve të Adamit. Toka është plot me zgavra, shpella gojhapura të vdekjes, dhe mbi të gjithë skenën gjendet një re e dendur e rrësire. S'ka dritë të ndriçoj, as një rrezë dielli apo hëne, as një pikë drite, qoftë edhe nga një qiri i vogël, kudo që të kërkosh, deri në kufijtë e saj. Është e rrethuar me mure, por ka edhe porta të gjera e të rënda. 10.000 herë më të forta se portat e tunxhit të farkëtuara nga njerëzit. Ato janë njësht të derdhura dhe të siguruara mirë, janë të kyçura nga dora hyjnore e ligjit. Aq të sigurt janë shullat e portëve, sa që të gjithë fuqitë e krijuara, qoftë edhe ato të botëve qiellore, të mblidheshin e të punonin bashkë deri në përjetësi, nuk do të mundnin të lëviznin as edhe njërën prej tyre. Sa i pa shpresë është njerimi, në të cilin fjorat është dënuar. Në çfarë thellësi e rrënimi ka zhytur mëkatin, vjen përmes botëve të universit. Ndalon për të shënuar të brengosurit dhe të zymtët e botës sonë dikur të drejtë. E mbajtur nga 4 errat e qiellit, syri i saj ndikoi zemrën e saj. Sikur të hyja brenda. Do t'i lidhja plagët e tyre. Do të lehtësoja hidhërimet e tyre. Do të shpëtoja shpirtrat e tyre. Një dërgesë angësh e drejtuar nga qielli për një botë tjetër, ndaloi në çast. Mund të shoh dhe më vjen keq, por nuk mund të lehtësoj. Përse nuk futesh brenda? Pyeti turma qiellore. Tha mëshira, ligji mi ka mbyllur me lozë portat, dhe unë nuk duhet e nuk mund t'i hap ato. Ligji rrinte duke vështruar portën dhe angjëjt e pyetën. Përse nuk do të lejoni mëshirën të hyjë brenda? Ai tha, asnjë nuk mund të hyjë këtu brenda dhe të mbetet gjallë. Dhe ushëtima e zërit të tij tregoi qarje për brenda. Qoftë edhe disa prej tyre, o bijtë të shkatërrimit, dhe ti sjell ata në dritën e hënës, mëshirë. Ti e do shumë të drejtën për të kërkuar t'i hapësh këto porta me forcën e krahut dhe të fitosh hyrjen me dhunë të paligjshme.
jemi gjithmonë pranësi. E në tonë që gjithmonë në sani do të marë. Pse i e derdhi gjakun për ne. Ta ishte një gjak i pastër. Bibla thot, gjaku i ti, pra gjaku i zbirit të ti, mbulon çdo mëkat. Dhe dashuria. Edhe Bibla thot, se cili të shqyrtojnë vetvete, të shqyrtojnë vetvete, të vijmë me pendim, edhe nëse kemi diçka në një vllaj ose motër. Për para se të jemi të denjë, të vim këtu. Le t'i lutemi Atit ton, të na fali mëkatet. Pra, Zoti Jezus, në atë natë që po tradhtoi, ai mori bukën dhe si e falenderoi Perëndin për atë që kishte dhënë. Për bukën. Ai tha: "Merrni hani. Ky është trupi im, i thyer për ju, dhe bëjni këtë në përkujtimin tim." Ne mund ta marrim të gjithë bukën në dorë, edhe me një fjalë amen, ta vendosim të gjithë në dorë. Edhe le të vazhdojmë, le të jetë një korlutje për trupin e Jezus Krishtit. Le të kalojmë në eshtje edhe le të jetë në imagjinatën tonë, në zemrën tonë, pranimi i parë me Krishtin. Zot që O Zot, mëkatet tona të gozhduan Ty, Zot. Çdo gjë jona, Zot, të gozhdon Ty. O Zot, na fal. Edhe ne, o Zot, kujtojmë që Ti erdhe Perëndim, që Ti u provoi gjithçka. Dhe Zot, ne bëhemi sot pjesë e Jote, Zot. E kërkojmë, Zot, që ne të jemi të drejtë. Që ne marrim bukën dhe verën, jemi përsëri në lutje. Bëni këtë sa herë që të pini në përkujtimin tim. Dhe ne përkujtojmë pikërisht atë që Jezusi bëri. Ai u shkua dhe gjaku i Tij u derdh për të larë mëkatet tona sot. O Atë, ne vim, o Zot, dhe duam që të themi Perëndim, o Zot, na fal mëkatet. Se gjaku yt i pastër rodhi sot. E Zot, ne dim dhe kemi të qartë që gjithçka e jona është fshirë nga gjaku nuk e jeshme. Dhe unë lutem në emrin të Jezusit. Amen.
Shoqërinë tonë, e të bëjmë njësirë dashurinë me Jezus Krishtin, të Krisht për kujtuar këtë ngjarje si temë të veçantë në jetën tonë të krishterë, edhe unë do t'ju uroj mirëseardhjen të gjithëve, vëllezër motrave që jemi këtu sot, kemi vëllezër të ftuar nga Tirana, kemi një motër që banon në Gjermani, kemi një vëlla që do të ndaj së bashku me ne sot së bashku fjalën e Perëndisë, Gjit Bosman nga Austria, edhe plot miqë edhe njerëz të tjerë të ftuar që kanë ardhur së bashku, njerëz nga fshati, nga Barbullinja, nga Rapsa e të gjithë. Pra, edhe unë t'ju them me zemrën të mirë, duar Pashk. Është me gjithmonë një ditë e shënuar dhe veçantë, sepse nuk festojnë vetëm ne sot. Festojnë e gjithë bota e krishterë. Festojnë të vegjël dhe të mëdhenj. Edhe Jezusi kemi Jezus Krishti. Edhe sot është dita më e veçantë, e ngjallja. Është jeta, është shpresa e sa ardhë në sot. Nga i tonë në zëmra tona. Pikërisht, ne dim arsyet se erdhi Jezus Krishti. Ne dim që erdhi për mëkatet tona, ai erdhi për mëkatet e gjithë secili prej nesh. Ai erdhi të vendosi dorën, pikërisht atje ku janë dhimbjet tona. Dalim nga kjo sa sot, pasi të dëgjojmë dhe të përjetojmë dhe të adhurojmë Jezus Krishtin. Le të japim dorën një tjetrit. Le të urojmë paqe dhe mirësi në jetën tonë. Dhe le të na përdori Zoti për të ndarë fjalën e Tij. Filli njerëz. Pale të stojmë së bashku të ditë të ngjallje të sot. Në mbas ndoshta 2 muaj ne kemi përsëri monën. Dhe ne kemi parë me kullinë e Zotit që ka bërë tek ajo, në trupin e saj. Edhe ne falenderojmë atë, lavdërojmë atë dhe jemi shumë të gëzuar për të takojmë pasaj, të keshim ngjarje veçantë. Dhe ne mund të jetojmë së bashku me Krishtin. Por le të lutim. Le të ftojmë Zotin mes nesh, që ne të jemi gati me zemrat tona për të adhuruar atë. Kjo është arsye pse jemi ndellur. Të adhurojmë një Zot të gjallë, një Zot që jeton, një Zot që na bën ne të lëvizim, një Zot që na bën ne të jemi këtë ditë të re. Këtë ditë o Zot që ne përjetojmë, o Zot ngritjen tënde. Sepse Ti o Zot nuk vdenje në varr, Ti o Zot nuk vdenje poshtë në tokë. Ti Zot erdhe për të ngritur përsëri. Ti erdhe Zot për të përgatitur një vend për çdo besimtar. Prandaj Jezus që Ti je i gjallë. Edhe Zot në këtë ditë ne festojmë pikërisht të ngritjen tënde. Ne festojmë Zot së bashku me Ty. Se Ti je në pronin më të lavdishëm. Ti je i ngritur në qiell. Dhe Ti o Zot shikon krijesën tënde. Dhe Ti o Zot son që të duam njëri tjetrin. Që Ti o Zot na ke urdhëruar që të ndajmë ungjillin me njëri tjetrin. Faleminderit Jezus për gjithë shka që Ti ke bërë, o Zot, për kishën tënde, për çdo besimtar këtu, për bekimet o Zot që Ti vazhdon të derdhësh. Unë kam një listë të shkurtër, po e dim që kemi shumë njerëz sot që na kanë përshëndetur. Unë do të sjell vetëm disa të veçanta. Në atë parë kemi përshëndetje për Pashket, kuptohet ne si kish të gjithë. Nga misioni jonë që është në Angli edhe në Austri, nga njerëz që shërbejnë atje, që punojnë. Kemi përshëndetje nga kisha e re në Lushnje, në Angli. Kemi përshëndetje nga kisha e Kevin dhe Ruth nga Luton në Angli. Kemi përshëndetje nga një kishë në qytetin Clifton, që tash ata di për ne, ata janë miq tanë dhe ata luten për ne, dhe ata mbështesin gjithçka në kishën tonë. Një kishë tjetër në Islington, disa që dinë që kanë qenë së bashku në Angli. Një kishë tjetër në Fendo, edhe këta na dërgojnë të gjithë përshëndetje, edhe në Amerikë në qytetin tjetër se ishin 2 kisha ose disa kisha. Kemi përshëndetje të veçanta nga një kishë në Laris, që të di. Ndesha vetëm pikërisht pas së bashku kur ishim mbledhur në dhomë të prisnin Zotin. Ai shfaq Simoni, Jakobi, shumë njerëz të tjerë. 500 vetave sot libra, në shfaq të njerëz. Pra atë që Jezusi i kishte thënë, ai gjithmonë e vë në zbatim. Edhe ai gjithmonë e ndjek premtimin e Tij. Çdo premtim Jezus Krishti ka shpërthuar. Përveç premtimit të fundit që ai kthehet përsëri. Le të lexojmë
Maria e ema Jakobit dhe Saloma blen vajra aromatike që të shkonin e ta lyenin me vaj. Ditën e parë të javës, shumë herët në mëngjes, kur kishte zbardhur, ata shkuan te varri dhe pyesin njëra tjetrën: kush do na rregullos gurin nga hyrja e varrit? Kur ngritën syt lart, fanë që gurin e kishte rregullisur, megjithëse ishte tepër i madh. Kur hyn në varr, fanë një djalosh, ulur në të djathtë, që kishte veshur një petë të bardhë dhe i zuri frika. Por ai u tha: mos u friksoni, po kërkoni Jezus Nazareasin, që është kryqëzuar. Ai është ngjallur, nuk është këtu. Ja vendi ku e vun. Po shkoni dhe u thoni dishepujve të tij dhe pjetit: ai po shkon para jush në Galile, atje do ta shihni, ashtu siç ju ka thënë. Ata dolën dhe ikën prej varrit. Por 7 demonë. Ajo shkoi dhe lajmëroi ata që kishin qenë në të, të cilët po mbanin zi e poqanin. Ata, kur dëgjuan që ai ishte gjallë dhe që ajo e kishte parë, nuk e besuan. Pas kësaj, ai ruar për të ngrënë dhe i qortoi për mosbesimin dhe ngurtinë e zemrave të tyre, që nuk u besuan atyre që kishin parë atë të ngjallur. Ai u tha: shkoni për gjithë botën e predikoni lajmin e mirë çdo krijese. Ai që beson dhe pakëzohet do të shpëtohet. Se nuk do të bëj keq, do të vënë në duar mbi të murt dhe këta do të shërohen. Zoti Jezus pra, pasi foli me ta, u mor labi qiell dhe ulën të djathtën e Perëndisë. Ata dolën dhe predikonin. Sepse ai ishte i gjallë dhe i ka marrë jetën tonë në dorë, dhe ne ja kemi dhënë jetën tonë atij. Ky është besimi jon, të vendosur në një Zot të gjallë që jeton. Le të këndojmë së bashku. Baby,
shpëtim. Sepse është i vetmi shpëtimtar në këtë botë. Jezusi ishte në qiell, që nga fillimi. Por fryma e tij është e gjallë, dhe fryma e tij është vepruese në jetën tonë. Mëkatet tona. Dhe do në bëjë gjakut të Jezus dhe mund të marrin fuqi për të jetuar këtë kohë.
Shëmëri e lartë në qiell. Edhe le të kuptojmë pak çështjen e kryqit nga grupi i të rinjve. Vetëm ta di. Na duhet kryqi. Ai kryq të duhet. Edhe në shkollë. Në punë. Edhe në jetë. Ai kryq të duhet. Në kryq në jetë. Në punë, në familje, qesharake. Na duhet kryqi. Ai kryq të duhet. Kur të kesh plot, Kur s'ke asgjë. Kur ke nevojë. Kur të kesh pak. Ai kryq të duhet. Ne kemi kryqe të tjera. Kryqin e kuq. Kryqëzimin, kryqe të tjera. Po kryqin e Krishtit tuaj? Jo, na duhet kryqi. Kryqi qëndron. në të kaluar, Në të tanishme. Në të ardhmen. Në përjetësi. Sepse mesazhi i kryqit është marrëzi për ata që e humbin, por për ne që shpëtohemi është buqia e Perëndis. në ngjallje nëse do të kishte vdekje Jezus Krishti. Kjo është mesazhi i kryqit. Dhe gjithashtu ne kemi thënë që Jezusi është dashuri. Ai e shpreh dashurinë në forma të ndryshme. Dashuri si oqeani, mirësi, por si lumej, ty e priti e në veri, si shpendim, ja kur e shprej. Dashuri, kush të harron, kush të lon, sa të përrin, ai kur të harrohet, son e ven në përjetësi. Mbi atman të kryqëzimit, burin me shpërthyen fort, për me zi gavet mëshirës, rodhi dall e madhe gjerë, hidhe dashurit i lumën, derdhur popullshin të lartë, paqja dhe drejtësi e qiellit, futën botën e mëkat. Hidhe dashurit i lumën, derdhur popullshin të lartë, paqja dhe drejtësi e qiellit, futën botën e mëkat. E di që do thotë ringjallje, ne do të ngjallemi, ndoshta do të vdesim shpërërisht, kur Zoti të ketë plan për gjithë secilin, por ne jemi sigurt që ne jemi me Zotin. Sepse ai është ringjallje, ai është i gjallë, derisa Jezusi është i gjallë, dhe ne do të jemi së bashku me të. Zoti ka përgatitur për gjithë secilin një vend të sigurt, një vend pa mëkat, një vend që do të ketë pastaj as martesë as gjë, një vend që ka vetëm përjetësi. E ne të shkojmë të meditim për ringjallje. Gjujnë, nisi të mbledh vajrat e çmuar që ishin shpërndarë, andej këtej. Frika, dyshimi dhe habia ja mbërthyen zemrën, ndërsa ngritë filloi të ecë drejt kopshtit. Ti, me të merr në çdo hap. Atje në gjysmë errësirën e mëngjesit, ajo pa varin të hapur. Jo, thiri fort. E kanë marrë trupin e Zotit tim. Nuk është ai dolu dy po e marr këmbët, më i pandjeshëm edhe se legjioni. Të lutem tjetër, e dini rrezikun e kësaj, por duhet të shkosh tek autoritetet. Duhet ta mësosh se ku e kanë shpërsh trupin e Zotit tim. Me jetë mund ta paguaj, por do ta mësoj. U përgjigj Pietri tepër i ngrysur. Të tre e lan varrin me drejtim për tek autoritetet. Mirë po pas disa hapash, vajza e re u kthye. Jo, unë do të rri këtu. Ndoshta Jozefi ose një prej shërbëtorëve të tij, apo ndoshta rritari i kopshtit, apo dikush do të kthehet këtu. Nëse kam lajme, asgjë tjetër. Gjithçka tjetër ishte hequr. Po s'dal diçka apo dikush i shliruar nga fuqia shkatruese e kryqit? Jo, kjo ishte pamundur. E megjithatë dikush ishte në atë varr, dhe kushdo që të ish, për këtë ishin të sigurt. Ai dikush ishte i vdekur. Zoti thësime. Dhe një ditë, ku porcioni i fundit që qenies time i shënua dhe i parasaktuar para themelimit të botës, ku ai porcioni i fundit që qenies time të rrënosit njeriun e fundit të parasaktuar për të shpenguar, atëherë do të ketë një grumbullim. Jashtë në atë varr, ishte një vajzë e re, diku nuk ata e tmeshme. Po, më e kita të tëllër. Dhe nga brenda varit, ajo po lëvizte dhe derës sa hapur. Ajo po dilte nga vari, para e mimi që radhë sa para.
Sot i njëti akoma më larta në funksion të gjendjes së vet. Sot i dua. Tani shko tek vetit e mi, thua ju. Unë po ngjitem tek ati im dhe ati juaj, tek Perëndia im dhe Perëndia juaj. Por o Zot, nëse unë ik nga ky vend dhe ti ngjitesh, atëherë unë do të të shoh më kur, u përgjigj ajo. Bi, sigurohu. Për tani dhe për të gjithë epokat, unë nuk do të lëm asnjëherë. Vajza me lot në sy, me zemër që shpërthente nga gëzimi, ra në gjumë dhe i puthi këmbët. Një moment më vonë që vajzë e re, e cila vetëm e kishte dashur dhe adhuruar atë, e la kopshin për të shkuar dhe deklaruar një fjalë që nuk ta besonte askush. Ëngjët e panë të nisja dhe i përshpërisi njëri tjetrit. Ajo nuk është plotësi e tij apo jo? Jo, ishte përgjigja e sigurt. Po megjithatë po, erdhi një përgjigje po ashtu e sigurt. Ajo është pjesa e parë e nusjes së tij. Nusja e tij tashmë është e qartë të përvohet nga të gjithë të shpenguarit. Por si është kjo e mundur? Këtë nuk e di, por pas gjithë atyre thua se nuk është e mundur. Ai pat përshkoi një tjetër me ngacëllim. Tan çfarë? Jam i sigurt, ai mbani mend vizionin. Kujtoni për një moment të shkurtër. Ai na lejoi të shkonim në përjetësinë e kaluar, dhe të shihnim nusjen e tij të komplektuar. Ajo ishte e bukur për të çdo tregimi. Pra nuk e pat. Vajza ndërsa dilte nga vari, tiparet e saj, diçka nga tiparet e asaj vajze ishin aty në tiparet e nusjes së Krishtit. Jam i sigurt për këtë. Kjo, sa je tjetër, vjen sepse vajza është pjesa e asaj nusjeje. Çu tjetër kësaj, ai në ëngjëll tjetër ndërsa tunte kokën, pothuajse në mosbesim. A nuk e kuptoni? Po linja në ëngjëll tjetër me ndërim të plot. A nuk e kupton? Nusja e tij kur nuk e ka parë krijimin e vjetër. Ajo i përket një epoke përtej kozmosit të rënd, përtej kryqit, përtej krijimit të vjetër. Ajo kur nuk e ka parë atë, nuk ka qenë atë, dhe as nuk e njeh. Dhe prap, për atij krijimi ajo u shpengua. Osman? Jim Bosman është një vëlla nga Austria. Edhe ai është mik i veçantë këtë ditë në Shqipëri, në kisha tona, edhe ai do të ndajë së bashku me ne mesazhin e ringjalljes për na inkurajuar ne në besimin ton në Jezus Krisht. Edhe me anë të cilit ju jeni shpëtuar, nëse do të mbani fjalën që ju keni predikuar, veç nëse besuat kot. Sepse unë ju kam transmetuar para të gjithësh ato që edhe unë veti kam marrë, se Krishti vdiq për mëkatet tona sipas shkrimeve, se u varros dhe u ringjall të tretën ditë sipas shkrimeve, edhe se ju shfaq Kefës dhe pastaj të 12-ve, pastaj ju shfaq një herë të vetme më shumë se 500 vëllezërve, për të cilëve më të shumtit jetojnë edhe sot, kurse disa kanë lënë në gjumë. Më pas ju shfaq Jakobit dhe pastaj të gjithë apostujve. Më së fundi më shfaq edhe mua. Pleased to be able to share with you on this Easter Sunday morning. Jam shumë i gëzuar që jam këtu dhe të ndaj me ju fjalën në këtë mëngjes Pashke. I have shared Easter in many different countries, Unë e kam darë Pashkën në shumë vende të ndryshme. and this is the first time I share Easter in Albania. Dhe kjo është hera e parë që unë ndaj Pashkën këtu në Shqipëri. I work for the same mission organisation that Murray and Faye Cotter work for. Unë punoj për të njëjtin mision që Mario dhe Faye Cotter punojnë. My wife and I have been involved in this mission for 32 years, Gruaja ime dhe unë kemi qenë të përfshirë në këtë mision për 32 vjet, and we have worked in Holland, where my wife and I originally come from. edhe ne kemi punuar në Holland nga unë dhe gruaja ime e vim. And I migrated with my parents to Australia. Edhe neve jemi lidhur me gjyshit tanë me Australinë. And I became a Christian in Australia, Edhe unë jam bërë një kristian në Australi. and so did my wife. Kështu dhe gruaja ime. And so we went back to Holland as missionaries, Kështu që ne u kthyem në Holland si misionar, and we now have 4 children, edhe tani kemi 4 fëmijë, and I now have 5 grandchildren. edhe tani kam 5 nipër dhe mbesa. We also worked in Melbourne for 4 years, Gjithashtu kemi punuar edhe në Melbourne për 5 vjet, për 4 vjet, because in Australia we have many new settlers. sepse në Australi kemi shumë vendosje të reja, We have people from over 200 different nationalities, kemi njerëz nga 200 kombe të ndryshme, and they speak 70 different languages. edhe ata flasin rreth 70 gjuhë të ndryshme, And they have introduced about 90 different religions. edhe ata janë rreth 90 fe të ndryshme. So we have wonderful opportunities of reaching
people from all over the world with the gospel. Kështu që kemi shumë mundësi të mrekullueshme për të arritur njerëz nga të gjithë bota për Ungjillin. Before I went to Bible, Unë kam udhëtuar rreth Australisë, duke ndërtuar Universiteta për Mbartruj. and it was during this time that God challenged me about my Christian faith. Edhe ishte në këtë kohë kur Zoti më sfidoi mua për besimin tim krishtian. And that's Ai when me në Sydney, I pastored the church for 5.5 years. jam një pastor atje për 5 vjet e gjysmë. And I would also like to bring you greetings from Murray and Faye and from the fellowship in Petos. Gjithashtu ju dërgoj përshëndetje nga Mario dhe Fej dhe nga bashkësia në Patos. And I hope to go back after the service back to Murray and Faye. Edhe shpresoj që pas shërbesës të shkoj tek ata përsëri. Before I share with you from the Bible reading, I would like to bring you an item. Some other people have also given items. Përpara se të vazhdoj me mesazhin, nga shkrimi dua që t'ju sjell një melodi të vogël si disa njerëz të tjerë. Often when I travel, I can't bring a piano with me or an organ, so I bring a mouth organ. Nga që unë udhëtoj shumë, nuk mund të sjell një organ ose një piano me mua, nuk mund ta marr me vete, kështu që marr një fizharmonik. And seeing as I can't speak your language, I'd like to bring you my testimony in song. Edhe përdesa unë nuk mund të flas në gjuhën tuaj, dua që dëshminë time ta sjell në një këngë. And the song I want to play for you is My Jesus, I love you, I know you are mine. Edhe kënga që unë dua t'ju sjell për juve është Jezus, unë të dua ty, ti më do mua dhe unë jam yti. And for you I am happy to give everything that I have in life. Edhe për ty unë jam i lumtur që të jap çdo gjë që kam në jetë. We noticed the uniqueness of Christianity. Në këtë pasazh ne shikojmë unitetin e kristianizimit. For a number of years, I taught comparative religion at a theological college. Për shumë vite unë kam dhënë mësim teologjinë e krahasuar në një kolegj biblik. And you have many major world religions. Edhe shumë fe të tjera në botë. Christianity is unique. Krishterimi është unik. We have Christ, and he is the only one who rose from the dead. Ne kemi Krishtin dhe ai është i vetmi që u ngjan nga vdekja. We know Buddha died, Ne dimë që Buda vdiq. and we know that Mohammed died, Dhe ne dimë që dhe Muhameti vdiq. and we know where their graves are, Dhe ne dimë se ku janë varret e tyre. and where they venerate the bones. Edhe se ku eshtat e tyre janë. But Jesus is alive. Por Jezusi është i gjallë. And the Christian faith is built on the resurrection of Jesus. Edhe besimi kristian është i ndoftuar mbi ringjalljen e Krishtit. I have often spoken to Buddhists or to Muslims, and I speak to them about the resurrection. Edhe unë shpesh kam folur me budistë, me hinduistë dhe i flas atyre për ringjalljen. And this is what Paul also speaks about, not just in the 8 verses we have read, Edhe këtu pali se edhe për këtë gjë jo vetëm në 8 vargje që ne lexuam, but in the rest of the chapter as po well, gjithashtu edhe në pjesën tjetër të kapitullit. which I'm sure you'll be able to read when you go home this Për të afternoon. cilën jam i sigurt që sot kur të shkojnë në shtëpi e lexoni. First of all, we notice the gospel that Paul preached. Së pari, neve vëmë re ungjillin që Pali predikon. In verse Ky 1, ungjill we call it the blessed hope.
Ne e quajmë atë shpresa e bekuar. There is no other gospel in the world that is anything like it. Nuk ka asnjë ungjill tjetër në botë që është si ky. I don't know whether you've had opportunity to read about other religions. Unë nuk e di nëse ju keni pasur mundësi që të lexoni për fe të tjera. But in my studies, I have never come across anything so unique as Christianity. Por në studimet e mia unë asnjë nuk jam ndeshur me një gjë kaq unike sa krishterimi. And Paul himself, who was a Pharisee, who had studied at the feet of Gamaliel, Edhe Pali vetë që kishte qenë një fariseu dhe kishte studiuar, he also came to the conclusion that Christianity was unique. gjithashtu ai erdhi në konkluzionin që krishterimi ishte unik. So first of all, we notice the gospel that Paul preached. Kështu së pari vëmërej ungjillin që Pali predikonte. It was special. Ishte I veçantë. And you as Christian people, you have a special message to share with your neighbors. Edhe ju si kristian keni një mesazh të veçantë për ta ndarë me komshin tuaj. I hope that you don't just leave it to your pastor Berti to share with other people. I hope you share the gospel Unë too. shpresoj që ju mos t'ja lini vetëm pastor Berti që ta ndajë ungjillin me të tjerë, por shpresoj që edhe ju gjithashtu ta ndani ungjillin. Secondly, we notice the gospel applied. Së dyti vëmërej ungjillin e aplikuar. And we notice that in verse 3. Edhe shikojmë tek vargu 3. Because he says in verse 3, Sepse he thuhet says, në vargun 3, this is the gospel you have received. ky është ungjilli që ju keni marrë. I have never met you before. Unë asnjë nuk ju kam takuar ju përpara. I don't really know whether you have actually received the gospel. Edhe nuk e di nëse ju e keni marrë ungjillin apo jo. Some 16. Sepse është një varg shumë I bukur te Gjoni 3:16. For God so loved the world Zoti ka shumë e dëshirë botën, that he gave his only begotten Son, sa e dha birin e tij të vetëm lindurit, that whosoever believes in him që kushdo që ai beson në të, should not perish but have everlasting të life. mos dënohet, por të ketë jetën e përjetshme. That's the gospel. Ky është ungjilli. And it's wonderful for us to be able to share that. Edhe është mrekullueshme për ne që jemi në gjendje ta ndajmë. They weren't really ready to step out in faith. Kur njerëzit nuk ishin akoma gati për të bërë një hap të besimit, Joshua said, as for me and my house, we will serve the Lord. dhe Joshua tha, sa për mua dhe familjen time, ne do t'i shërbejmë Zotit. And you also need to take a stand on this gospel that has been preached. Gjithashtu dhe ju keni nevojë të merrni një qendrim për këtë ungjil që është predikuar. I can remember as a young man at the age of 19, 20, Unë të mbaj mend që kur isha rreth 19 vjeç, that there were many other of my friends who also accepted Jesus as their Lord and Savior. që kishe shumë miq të mi të tjerë që kishin pranuar Jezu Krishtin si shpëtimtarin e tyre. But over the years they didn't take a stand. Por gjatë viteve ata nuk morën një qendrim. And they allowed other influences in their life to take them away from the gospel. Edhe lanë influenca të tjera në jetën e tyre që largonin nga ungjilli. And I've noticed it in other East European countries. In Ukraine, I've just come from Ukraine a few days ago. Edhe unë kam vënë re që në vendet e tjera lindore, për shembull në Ukrainë, që sapo kam disa ditë që kam marrë nga Ukraina, When communism was there, kur komunizmi ishte atje, people knew what they believed. njerëzit e dinë se çfarë ata besonin. And it was only real Christians that went to church. Edhe ishin vetëm kristianët e vërtetë që shkonin në kish. What has now happened, many have joined the bandwagon. They think it's fashionable to be Christians. Po çfarë ka ndodhur tani, ata janë bashkuar me gjëra të tjera dhe nuk është më ata si është kristian. And the West has brought bad influences into Edhe it. Perëndimi ka sjellë influenca të këqija në lindje. And young people are finding it difficult to take a stand. Edhe njerëzit e rinë kanë shumë të vështirë të marrin një qendrim. And that's why Paul says, this is the message you receive, and this is the message on which you take a stand. Edhe prandaj Pali thotë që ky është mesazhi që juve merrni dhe ky është mesazhi që ju duhet merrni një qendrim. And he said, you grow in the word. Edhe pastaj thotë që juve do të jeni në jetë, do të rriteni në votë. We read particularly in 1st and 2nd Timothy Se kë 1 dhe 2 Timoteut në lexojmë, that the Christian life is not just medals. por është një njeri që ka 9 medalje ari. And he shared in one of the meetings where we spoke to 3,000 people. Edhe në një takim ku folëm për ishin 3.000 njerëz, ai tregoi këto. And he shared, Dhe kjo është një Jezu Krishti si shpëtimtarin e jetës tënde. well, Carl Lewis, he's very fast. Kaluar shumë I shpejt, He can run 100 meters under 10 seconds.
Ai mund të vrapoj 10 metra për 10 sekonda. And he had a 100 friend, metra për 10 sekonda. and he had a friend called Joe the Loach. Edhe ka një miq që quhet Joe the Loach. And he could also run 100 meters under 10 seconds. Gjithashtu edhe ai mund të vrapoj për 100 metra për 10 sekonda. Actually, he had 9 sisters, and that's why he said he could run so fast. He had to go away from them. Edhe ai tani njerëzit, They said the Christian life is not 100 meters race. Jeta kristiane nuk është një vrapim i 100 metrash. The Christian life is the marathon. Jeta kristiane është maratona. It's not just quick and over. Jo vetëm që të vraposh të ikësh. The Christian life on which we take a stand lasts our whole life. Jeta kristiane me të cilin e marrim qëndrim fjalë për tërë jetën. It's not just the person who makes a decision for Jesus today, Nuk është vetëm një njeri që merr një vendim për Jezusin sot, but it's the person who is still a Christian 40 years, 50 years until they die. por është ai person që është vazhdimisht akoma një kristian për 40-50 vjet derisa ai vdes. That's what Paul Mee says. That's woman's work. Ai He thot, says. kjo është punë për gra. Well, I don't know what you think here in Albania. Unë nuk e di se si e mendoni ju këtë gjë në Shqipëri. Maybe you do. Ndoshta e mendoni And for me, it is not a problem to wash the dishes. Edhe për mua nuk është një problem të lajenës. And when Andre came to talk to me, Edhe kur Andre erdhi dhe më foli me mua, I wanted to wash the dishes. I was going to give my wife a rest. unë doja që gruaja të bënte pak pushim të shkruaj dhe unë të laja enës. And I said to Andre, I said, please come to the kitchen. I need to do a few things. Edhe unë i thash Andrejt, hajde me mua në kuzhinë se ka nevojë të bëj disa gjëra. And I put the washing water in the dish, Edhe unë e mbusha lavanin me ujë, and I started washing up. edhe unë fillova të laja enës. And his eyes went big. Edhe sytë e tij u hapën shumë. And he said, do you wash up? Dhe ai thotë që i lan ti enës? You know, as much as to say, you know, men don't wash up. E shikojmë të burrat nuk lajnë enës. I said, listen here, Andre. Unë i thash që këtu Andre. I said, I'm the boss in my house. Unë jam pronari, bosi në shtëpinë time. And I do whatever I like. Edhe unë bëj se çfarë më pëlqej. Jesus came to serve. Jezusi erdhi të shërbej. Jesus didn't come to be boss. Jezusi nuk erdhi që të jetë një pronar. So if you want to be boss, then Christianity is of no use to you. Nëse ju doni të jeni një pronar, atëherë krishterimi nuk është fare për ju. It's important that we as Christian people learn to serve each other. To believe. He says, show me that you believe by the lifestyle you live. Kështu thotë Jakobi, unë nuk thash që besoj, por tregoj besimin tënd nëpërmjet jetës që ti jeton. And so Paul says, Dhe kështu Pauli thotë, he says, the gospel is Christ. Ungjilli është Krishti. He died for our sins. Ai vdiq për mëkatet tona. Notice that in verse 3. Krishterimin unik. We have a wonderful gospel. Ne kemi një ungjill të mrekullueshëm. There was an American man some years ago, Sa vjet më parë ishte një amerikan, and he noticed all these Christians going to church. edhe ai i shikonte këta kristianë që shkonin në kish, And one Easter, edhe një Pashk, he said to a friend, ai i tha një miku të tij. he said, it's really very stupid. Why do all these people go to church and believe in Jesus? Ai tha, është budallë pse tërta njerëz shkojnë në kishë e besojnë Jezusit. And fancy believing that a dead man could rise to life again. Edhe mendojnë dhe besojnë që një njeri vdiqet dhe u ringjall përsëri në jetë. He says, you know what I'm going to do? Ai tha, di se çfarë duhet të bëj unë? I am going to write a book to show how stupid it is. Unë do të shkruaj një libër të tregoj sa budallëk është i tërë ky. And so we have many other people who, as a result of the resurrection, were wonderfully converted. Edhe ne kemi edhe shumë njerëz të tjerë që si rezultati i ngjaljes mrekullisht u kthyen në besim. It's interesting. And lastly, let me point to you Edhe së fundi le të nxjerr diçka, that the gospel is for you. që ungjilli është për ju. The gospel is for me. Ungjilli është për mua. And main the uniqueness of the gospel Edhe unitetin e ungjillit, and the power of the gospel edhe fuqinë e ungjillit, not be lost to you this Easter day. Not be lost. Because the Holy Spirit wants to work in our hearts and lives. sepse Shpirti i Shenjtë që punojë në jetë dhe në zemrat tona. And we're very privileged to be part of the Christian Edhe ne family. jemi shumë privilegj të jemi pjesë një familje kristiane.
In Romania, I've also been to Romania this trip. Edhe gjithashtu kanë qenë dhe në Rumani me një udhtim. There was an Australian architect. Ishte një arkitekt australian. And he was helping in the building of some of the churches, just like this church was built. Edhe po ndihmoni në ndërtimin e një kishe, për shembull si ndërtimi i kësaj kishe. He was from Australia but worked in Britain. Ishte nga Australia, po punonte në Britani. And came to, I am going to see the king. Shumë shpejt do të shkojmë mbretin të takojmë. And the young people, they sang it in the choir, they played it on their musical instruments. Edhe njerëzit e ri e këndonin këtë, e luanin me instrumentet e tyre. And a few weeks after Richard taught the song to the young people, Edhe disa javë pasi Richard e kishte mësuar të këngë njerëzve të rinj, he was tragically killed in a car accident. U vra në një aksident makine. There was a drunk on the wrong side of the road and killed him and also the front passenger. Ishte një i pirë në anën tjetër të rrugës që vrau atë dhe një nga pasagerët që ai kishte. And there were many young people who came to know Jesus Edhe kishte shumë njerëz të rinj që erdhën dhe njohën Jezusin, because they realized për shkak se ata kuptuan that the song Richard had taught them, soon, very soon, I am going to meet the king. që kënga që Richardi kishte mësuar atyre shpejt, shumë shpejt do shkojmë mbretin ta takojmë. We don't know when it's our time to meet the king. Ne nuk e di se kur është koha jonë që të takojmë mbretin. There may be some of you here this Easter morning Ndoshta janë disa nga ju sot këto mëngjes Pashke who are not ready to meet the king. që nuk janë gati të takojnë mbretin. Richard was ready. Richardi ishte gati. He loved the Lord Jesus. Ai e donte Zotin Jezus. I wonder, Thuaja, please don't go home. ju lutem mos shkoni në shtëpi. Please speak to Pastor Bertie Ju lutem flisni me Pastor Bertin. and ask him how the resurrection can touch your life. Edhe pyetjeni atë dhe kërkojeni atij se si ngjallja mund të prekë jetën tuaja. How you can accept Jesus to be your Savior. Se si ju mund ta pranoni Jezusin si shpëtimtari ju. Ta dëgjoni Ungjillin, But you'll accept the gospel. ta pranoni Ungjillin. And that your life will be changed as a result of the Dhe gospel. që jeta juaj të ndryshohet si rezultati i Ungjillit. May God bless you. Zoti t'ju bekoft. Amen. Ato që ne besojmë në ngjalljen. Dhe jo vetëm ne, por gjithë qielli i shpallë. Gjithë qielli i shpallë, ato që ndodhi pikërisht ditën kur Jezus u ngrit nga varri. Le të shohim këtë të ndojmë së bashku. Sa ne, kurse nuk është sa avionët që ngrihen, ai shumë lart. Ai shumë lart, atje ku Perëndia është së bashku.
Edhe me gjithmonë, nga kjo le themi Zot, ne duam të adhurojmë ty. Vërtet duam të adhurojmë Zot. Dim që ti nuk do, Zot, që ne të majmë një veshje të bukur. Ti nuk do, Zot, që ne të majmë një traj tjetër. Përveç se kështu si që jemi, Zot. Edhe ne sot këtë ditë, Perëndi, kur ti, o Zot, je ngritur në qiell. Ne, Zot, ta bëjmë në përkujtimin tënd, Zot. Derisa ti, Perëndi, ti je së bashku me ne. Derisa ti, o Zot, të rikthehesh përsëri dhe na marrësh. Dhe ti, o Zot, do të na përgatitësh gjithçka, o Zot, që ne të mos kemi nevojë për asnjë gjë tjetër. Zot, faleminderit për gjithë ta vëllezër dhe motra që ishim sot. Faleminderit, Zot, që ne bashkuam zemrat tona drejt qiellit, që ne shpallëm qartë, Zot, që ti je fitimtar. Dhe ti, o Zot, ke triumfuar mbi vdekjen, Perëndi. Dhe ti është bekimin e tua, Zot, mbi çdo person që do të thresi emrin tënd. Dhe Zot, na drejto në rrugën, o Zot, të drejtësisë, të mëshirës dhe të paqes, Zot. Në emër të Jezusit, lutem. Amen. Amen. Paqja e Zotit qoftë me ne të gjithë. Amen. Dhe gëzuar e një Pashket të ditës. God had it under control. Mana? Na brigadën dhe gjera di? E kanë kërë të arbullinjë të pretin qikë. Kam bërtitur o vishja.
Thank you.